në këtë edicion do të ndiqni. As në seancën e sotme nuk u arrit konstituimi i Kuvendit të Kosovës. Furnizimi i paqëndrueshëm me rrymë, halli vazhdueshëm në fshatin Dobrash. Temperatura të larta nuk i ndalën vrapuesit e të shtunës së dytë të aktivitetit Parkran. Përshëndetje, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. As në seancën e sotme nuk u arrit konstituimi i Kuvendit të Kosovës, pasi nuk u miratua propozimi për formimin e Komisionit Zgjedhor, i nevojshëm për zhvillimin e votimit të fshehtë për zgjedhjen e kryetares. Kryesi i seancës Avni Dehari ftoi subjektet politike të propozojnë përfaqësuesit për Komisionin Zgjedhor, por që propozimi sërish dështoi. Ky komision do t'i japte rrugë votimit për kandidaten e propozuar nga lëvizja vetëvendosje Albulena Haxhiu për postin e kryeparlamentares. Kjo ishte tentativa 28 për konstituimin e Kuvendit. Seanca u ndërprer për të vazhduar pas 48 orësh. Banorët e fshatit Dobrash kanë një hall tash shumë kohë. Ata kanë furnizim jo të qëndrueshëm me rrymë elektrike. Kjo fakt po u shkakton shumë telashe në jetën e tyre të përditshme. Banorët të fshatit Dobrash po përballen prej kohësh me një problem serioz që po ndikon drejt për drejt në jetën dhe ekonominë e tyre familjare. Furnizimi i paqëndrueshëm me energji elektrike. Ismail Rexha tregon hallin e tij. Me thënë të vërtetën, unë jam mërgjimtar, jam kthy që një 2 vjet të po jetoj më shumë. Ka knaqësi sa të duhesh, ka dhe të mira. Kemi me ujin jo që është në rregull. Ujitjet jenë bo kanalet në përgjithësi ku s'ka ujë fare. Rryma është jo tash, po prej si e majnë manone gjithmonë me agregata ma shumë kem punua bile sidomos dimnit ku ke pas konzervim mishë se diçka desht agregatin se 3 ditë kem pas ka ndodhur shpesh. Tash nuk nalet që shpesh, po herë vjen një tension mua vetë me dyrë fsheles. Unë personalisht mund edhe me të thonë që tash fakt që aty e kam një televizion që o prish javën e kalume, po edhe motori i dyrëve që tash ndeshje e provojmë, herë qelet, herë mshelet, herë i vjen një fazë, herë njëna, herë tjetra. Rexha kërkoi më shumë përgjegjësi nga institucionet përkatëse. Për shtu kum qef më konë pak më të koncentruar, më të përpikt, me marrë përgjegjësi dikush kush e merr ato me krye. Nashta po gaboj që po foli kështu në këtë mënyrë se ne kam jetuar një periudhë bukur të gjatë jashtë. Po dëshirën e kam jo si atje, po bile pak më afruar. Banorë të tjerë prapa kamerave kërkojnë nga personat përgjegjës që të dalin në terren dhe të japin një zgjidhje të qartë për problemin, duke theksuar se rryma nuk është luks, por nevojë bazike për çdo familje. Shkojmë në një tjetër fshat për një tjetër shqetësim. Në fshatin në Bishtazhin ekziston një objekt i pabanuar, i cili sipas banorëve duhet rënuar pasi po kanos rrezikshmëri për komunitetin. Në afërsi të shkollës fillore në fshatin Bishtazhin ndodhet një objekt i vjetër që më parë shërbente si ambulancë. Pas zhvendosjes së ambulancës në një lokacion të ri, objekti është lënë i braktisur dhe tashmë paraqet rrezik serioz për fëmijët. Ekipi ka siguruar disa pamje që dukshëm tregon edhe gjendjen e mjerueshme të objektit. Kryetari i fshatit Viktor Prenrecaj thotë se objekti duhet të largohet sa më parë nga aty, pasi ndodhet pranë shkollës dhe paraqet rrezik për fëmijët. Ky më parë ishte objekti i ambulancës, e cila tani ka kaluar në objektin e ri Janena, por ky është një objekt i cili duhet tërheq nga ky vend rraf me bë, shkak i fëmijëve sepse është rrezik. Edhe rrezik permanent është për fëmijën, sepse që ka shkolla këtu. Edhe këta nuk e di edhe pse e kanë lënë, se nuk ka as i nevojshëm tani të jetë këtu. Ai bën thirrje për ndërhyrje të menjëhershme për eliminimin e këtij rreziku. Kërkoj nga Kuvendi Komunal që sa më shpejt parë të vjen ta hek dhe ta menjëherojë rrezikin e fëmijëve, nxënësve. Nga aty u kërkua që institucionet të veprojnë me urgjencë, duke vendosur sigurinë e nxënësve e banorëve mbi gjithçka tjetër.
Edicionin e vazhdojmë me një tjetër fshat, po kësaj here për temë ndryshe. Materiali në vazhdim na njeh me disa informacione dhe pamjen nga fshati Doblibare, ku në harmoni jetojnë dy besimet fetare. Sot ekipi i televizionit Syri ka ardhur në fshatin Doblibare të komunës së Gjakovës për të parë më afër bukuritë dhe natyrën e këtij vendi. Për më shumë detaje të ndjeki materialin në vazhdim. Doblibarja është rrethuar nga gjelbrimit që krijon peizazh të bukur dhe freski natyrore. Ndërsa lumi që përshkon fshatin është ai i cili shtoi një hijeshi të veçantë përmes pamjes së tij. Por ajo që e bën këtë fshat të rrallë është bashkëtesa shembullore e dy komuniteteve fetare, musliman dhe katolik, që jetojnë në harmoni të plotë, ndërsa në zemër të fshatit qëndrojnë teqja dhe kisha, dy nga objektet më të shenjta të cilat gjithmonë bashkëpunojnë njerëzit. Ky fshat nuk është thjesht një vendbanim, por një shembull i gjallë i bashkëtesës, ku feja, tradita janë gjithmonë të njëjta për dy komunitetet. E kjo bën Doblibaren jo vetëm një vend të bukur, por edhe shembull për të tjerët. Sot për të dytën javë, u mbajt Parkran, aktivitet ky që ka për qëllim të rrisë ndërgjegjësimin për rëndësinë e ecjes në natyrë. Sot në hapësira të Shkugzës drejt fshatit Firz u mbajt për herë të dytë aktiviteti vrapues Parkran. Një ndër pjesëmarrësit ishte edhe Floren Zeka e komunitetit të verbër nga Gjakova, i cili tregon se sa e rëndësishme është për ta dhe për komunitetin pjesëmarrja në një ngjarje të tillë. Faleminderit edhe gjithë shoqëruesve mi që më japën sot mundësinë që unë ta hapi këtë, mund të them, edicionin e dytë ose javën e dytë të Parkranit. Edhe uroj që e kom shkuar gjithçka mirë. Edhe pjesëmarrësit tjerë shpresojnë që ky aktivitet të vazhdojë çdo javë dhe të bëhet pjesë e një rrjeti më të madh ndërkombëtar. Shpresojmë tash që halo marrim pjesën tjera, për ndryshe këtë javë edhe stili është të regjistru Parkranin e Gjakovës, Parkran internacional, domethënë bëhen pjesë e Parkranit këtë botën, edhe është i pari Parkran në Ballkan që përregjistrohet i Gjakovës. Tashmë dihet se kjo ngjarje sportive nuk kishte karakter garues, teksa theksojnë se këto janë të mirëpritur të gjithë pa dallim moshe, gjinie apo gjendje fizike. Materiali në vazhdim na njeh me një krijim shumë të veçantë, një të riun nga Gjakova, i cili i plot do të publikohet në ditën e çlirimit të qytetit. Kreatori nga Gjakova, Fatmir Varaku, është duke realizuar një video me inteligjencë artificiale që i kushtohet dëshmorëve të Gjakovës që janë në këngën e Ilir Shaqirit, Yjet e Gjakovës. Producenti i këtij filmi tha se kjo është dëshirë krejt e tij për t'i shfaqur në video heroin të kombit shqiptar nga Gjakova. Tekstin Yjet e Gjakovës të Ilir Shaqirit ku vendos pas filmit Adem Jasharit me një herë më janë nismi punu. Për arsye që unë vetë jam për Gjakovës, kum lindë e rritë në Gjakovë, edhe kum pasi mendim i pru djemë të Gjakovës si të kanë luftu dhe kanë dhonë jetën për lirin, mirin s'kenu pjesë të luftës me inteligjencë artificiale, po të mundu mi pru sa ma reale. Varaku thotë se i tërë teksti i këngës Yjet e Gjakovës do të përshtatet me pamjet që do t'jenë dëshmorët e Gjakovës në këtë këngë. Tekstin e Yjet e Gjakovës i kum përshtat domethënë skenat e luftëtarëve ku përmendet Përmet Vula, Yll Morina, Ilir Soba, Elton Zherka, bas tekstit edhe i kum prun skenat e luftës ku këta përmenden. Po ka me pas edhe pamje tjera që më du milion pak më ekskluzive kur publikohet video. Kreatori nga Gjakova thotë se video do t'jetë e gatshme për ndertë e ditës së çlirimit të Gjakovës. Videon mendoj mi publiku pak para ditës çlirimit Gjakovës, për këtë arsye edhe kum punu videon. Për ditë çlirimit Gjakovës, mirë kthy edhe një herë në skenë Yjet e Gjakovës, djemt e Gjakovës. Nuk më thonë që janë krej, se ka shumë djemt Gjakovës që kanë luftuar dhe kanë thonë
jetën për liri, por ju mundu më bos tekstit Ilir Shaqirit më rikthy ata që përmenden aty, që është Yjet e Gjakovës. Fatmir Varaku njihet si kreator dhe krijues i shumë videove tashme me inteligjencë artificiale, e ndër më të shikuarat është ajo e komandantit legjendar Adem Jashari. Ju flet Kosova e lirë. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët 9 vjem. Dita e sotme është karakterizuar nga moti me diell, me temperatura që kanë lëvizur nga 14 deri në 33 gradë Celsius. Për nesër, temperatura do lëvizi nga 15 deri në 34 gradë Celsius, karakterizuar nga moti me diell. Dita e hënë do të karakterizohet nga moti me diell, me temperatura që do variojnë nga 15 deri në 30 gradë Celsius. Ditën e martë pritet të jetë mot me diell, me temperatura që do lëvizin nga 15 deri në 30 gradë Celsius. Për të mërkurën paraqitet mot me diell dhe vranësira, me temperatura që do variojnë nga 15 deri në 30 gradë Celsius. Moti vranët e me diell paraqitet edhe gjatë së enjtës, shoqëruar me temperatura nga 16 deri në 31 gradë Celsius. Për të premten paraqitet mot me diell, me temperatura që do variojnë nga 16 deri në 32 gradë Celsius. Para se të ndahemi, të ndjekim edhe një herë titujt kryesor të këtij edicioni. As në seancën e sotme nuk u arrit konstituimi i Kuvendit të Kosovës. Furnizimi i paqëndrueshëm me rrymë, halli vazhdueshëm në fshatin Dobrash. Temperaturat e larta nuk i ndalën vrapullosit e të shtunës së dytë të aktivitetit Park Run. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri, si dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.